Fillohet procesi i votimit. 82 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Miratohet projektligji në parim. Kalojmë në votimin nen për nen, me kartonë, sipas variantit të komisionit përgjegjës. Neni 1. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 2. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 3. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 4. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 5. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 6. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 7. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 8. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 9. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 10. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 11. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 12. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 13. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 14. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 15. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 16. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 17. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 18. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 19. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 20. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 21. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 22. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 23. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 24. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 25. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 26. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 27. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 28. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 29. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 30. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 31. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 32. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 33. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 34. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 35. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 36. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 37. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 38. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 39. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 40. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 41. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 42. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 43. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 44. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 45. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 46. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 47. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 48. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 49. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 50. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 51. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 52. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 53. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 54. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 55. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 56. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 57. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 58. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 59. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 60. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 61. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 70. 62, ndjesë. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 63. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 64. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 65. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 66. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 67. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 68. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 69. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 70. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 71. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 72. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 73. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 74. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 75. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 76. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 77. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 78. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 79. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 80. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 81. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi. Hapet votimi në tërësi me elektronikë. Mbyllet votimi. 81 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Miratohet në tërësi projektligji. Pika 4. Projektligji “Për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin nr. 46/2018 “Për kontrollin shtetëror të transferimeve ndërkombëtare të mallrave ushtarake dhe të artikujve e teknologjive me përdorim të dyfishtë”, i ndryshuar”. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash për miratim. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: dy votime me elektronikë. Hapet votimi në parim me elektronikë. Mbyllet votimi. 80 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Miratohet projektligji në parim. Kalojmë në votimin nen për nen me kartonë, sipas variantit të komisionit përgjegjës. Ju informoj se për këtë projektligj janë depozituar disa amendamente nga deputeti Ilirian Pendavinji. Para se të fillojmë votimin e nenit 1 të projektligjit, në bazë të nenit 76 të Rregullores, do të votojmë 6 amendamentet e paraqitura për këtë nen. Amendamenti i parë në pikën 1 të projektligjit, e cila ndryshon pikën 2 të ligjit, shkronja “ç” ndryshohet si më poshtë vijon: “Transferimi i programeve, software-ve apo i teknologjive nëpërmjet medias elektronike, përfshirë nëpërmjet faksit, telefonit, postës elektronike dhe çdo mjeti tjetër elektronik, përfshirë bërjen të disponueshme të këtyre software-ve dhe kësaj teknologjie në formë elektronike për personat juridikë dhe fizikë apo çdo partneri jashtë territorit shqiptar ose për një person të huaj brenda territorit shqiptar, si dhe transmetimin gojor të teknologjisë, kur teknologjia përshkruhet përmes një mjeti të transmetimit zanor”. Në bazë të nenit 75, pika 3, të Rregullores, nëse autori dëshiron të paraqesë amendamentin... Vijojmë atëherë me votimin e amendamentit. Hedhim në votim amendamentin e paraqitur. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 78 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Dhe me karton? 1 me karton, 79. Amendamenti miratohet. Vazhdojmë me amendamentin e dytë. Po në nenin 1 të projektligjit, pas pikës 2, shtohet pika 3 me këtë përmbajtje dhe pikat e tjera të rinumërohen. 2. Në shkronjën “b” të pikës 5 të nenit 1 të ligjit, pas togfjalëshit “ose juridik”, shtohet togfjalëshi me përmbajtjen “apo çdo partneriteti”. Hedhim në votim amendamentin e paraqitur. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 79 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Amendamenti miratohet. Vazhdojmë me amendamentin e tretë. Po në nenin 1 të projektligjit, pas pikës 7, e rinumëruar pika 8, të shtohet pika 9 me këtë përmbajtje: “9. Pika 22 e nenit 2 të ligjit shfuqizohet”. Hedhim në votim amendamentin e paraqitur. Hapet votimi me elektronikë. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 79 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Amendamenti miratohet. Vazhdojmë me amendamentin e katërt. Po në nenin 1 të projektligjit, pika 8, e cila pas rinumërimit bëhet pika 10, ndryshohet me këtë përmbajtje: “Pika 23 e nenit 2 të ligjit të ndryshohet si më poshtë vijon: “Licencë individuale është licenca e lëshuar nga Autoriteti i Kontrollit Shtetëror të Eksporteve për një eksportues të specifikuar, që autorizon një ose disa transferime ndërkombëtare të mallrave të kontrolluara drejt një përdoruesi përfundimtar apo marrësi në një vend të specifikuar dhe përfshin një apo më shumë mallra të kontrolluara”. Hedhim në votim amendamentin e paraqitur. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 79 vota pro dhe 1 me karton, 80 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Amendamenti miratohet. Vazhdojmë me amendamentin e pestë. Pika 9 e nenit 1 të projektligjit, e cila pas rinumërimit bëhet pika 11, ndryshohet me këtë përmbajtje: “11. Pika 24 e nenit 2 të ligjit ndryshohet si më poshtë vijon: “24. Licencë globale është licenca e lëshuar nga Autoriteti i Kontrollit Shtetëror të Eksporteve për një eksportues të specifikuar në lidhje me një lloj apo një kategori të caktuar të mallrave me përdorim të dyfishtë, e cila është e vlefshme për transferime ndërkombëtare të shumëfishta drejt një ose më shumë përdoruesish të fundit apo marrësish të specifikuar dhe/ose në një ose më shumë vende të specifikuara”. Hedhim në votim amendamentin e paraqitur. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 79 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Amendamenti miratohet. Vazhdojmë me amendamentin e gjashtë. Pika 10 e nenit 1 të projektligjit, e cila pas rinumërimit bëhet pika 12, ndryshohet me këtë përmbajtje: “12. Pika 24/1 e projektligjit të ndryshohet me këtë përmbajtje: “24/1. Licencë për projekte të mëdha është licenca individuale ose globale e lëshuar nga Autoriteti i Kontrollit Shtetëror të Eksporteve, e dhënë për një eksportues të specifikuar në lidhje me një lloj ose kategori të mallrave me përdorim të dyfishtë, e vlefshme për eksportet drejt një ose më shumë përdoruesve përfundimtarë të specifikuar në një ose më shumë vende të specifikuara, për qëllimin e një projekti të madh të specifikuar.” Hedhim në votim amendamentin e paraqitur. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 79 vota pro dhe 1 me karton, 80 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Amendamenti miratohet. Pikat e tjera rinumërohen sipas ndryshimeve të bëra nga amendamentet e miratuara. Kalojmë në votimin nen për nen me karton, sipas variantit të komisionit përgjegjës. Neni 1. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 2. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 3. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 4. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 5. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 6. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 7. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 8. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 9. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Para se të votojmë nenin 10 të projektligjit, në bazë të nenit 76 të Rregullores, do të votojmë amendamentin e paraqitur për këtë nen. Pika 1 e nenit 21 të projektligjit të ndryshohet si më poshtë vijon. Neni 21. Licencat për transferim ndërkombëtar të artikujve me përdorim të dyfishtë 1. Autoriteti i Kontrollit Shtetëror të Eksporteve lëshon licenca individuale, globale apo të përgjithshme për transferim ndërkombëtar të artikujve me përdorim të dyfishtë, pa cenuar rastet e specifikuara në nenet 22, 23 dhe 24 të këtij ligji, duke aplikuar kriteret e përcaktuara në nenin 12 të këtij ligji. Vazhdojmë me votimin e amendamentit. Hedhim në votim amendamentin e paraqitur. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 79 vota pro, plus 1 me karton, apo jo, zoti Malaj? 80 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Amendamenti miratohet. Vijojmë me votimin nen për nen me karton, sipas variantit të komisionit përgjegjës. Neni 10. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 11. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 12. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 13. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 14. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 15. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 16. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 17. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 18. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi. Hapet votimi në tërësi me elektronikë. Mbyllet votimi. 81 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Miratohet në tërësi projektligji. Pika 5. Kemi ndjekur këtë seancë plenare, ku në fund të saj po bëhet edhe procesi i votimit për projektligje të ndryshme të depozituara, shkëputemi tani për publicitet.